Deri në fund të këtij mandati i qeverisës, 92% e shërbimeve do të ofrohen online përmes platformës i Albania. Kështu shpreh kryeministri Edi Rama nga Instituti Sigurimeve Shoqërore në qytetin e Durrësit, ku deklaroi se deri tani ofrohen 53 shërbime dhe nuk ka më arsye që të mbahen rradhë dhe ofrohet rishfet për administratën. Po shtetit një në xhep, e ke në iPhone, e ke në shtëpi, e ke dhe kompjuterin e afër. Dhe ata që thonë që Albania është për të rinj, dhe bojnë. Sëse faktikisht ne kemi parë edhe platforma e bashkëvojisë, dhe preshojt dhe Albania që më të moshuarit janë përdorus më të rregullt marrë shërbimi, kursejnë e cejakët në për diellë, në për shi. Kryeministri vjoj vizitën në qytetin e Durrësit në shkollën Shaqe Mazreku, që do të jetë gati për nxënësit në muajin nëntor. Kjo shkollë do të mirëpres 720 nxënës dhe do të ketë 24 klasa. Ishim disa inxhinierë në kratë për e shërbimit, që sotin që janë dritare qënë volga, që tu ka në qënë anastikë dhe në bëjnë dhe në herë. Në isë në gjashë nëndorë, ne ku bëjmë futje në nxënësit. Shë rasti për të thënë për ata që vazhdojnë ankohen për Durrësit, që faktikisht jemi në prakë fillim punës për disa nga palatet që janë në qytet, po finalizojmë projektin për zonën e re. Ministri i Ndërtimit Ahmetaj tha se 4 palatet e para në Durrës fillojnë punime deri më 15 tetor. Këtë të martë, kryeministri Rama ishte edhe në Shijak i shoqëruar nga ministri i Ndërtimit Arben Ahmetaj dhe kryetari i Bashkisë së Shijakut Elton Arbana, për t'i dorësuar çelësat e shtëpisë së re nën Besnikës, e cila humbi shtëpinë në tërmetin tragjik të 26 nëntorit. E para duhet ato ullukët nuk lihen që të rrjedhin aty. Ato duhet në përfunduar me rrjedhje si që është projekti. E dyta, unë jam bëgjit. Mi mungon një element i projektit. Projekti ka një thyrje me ngjyrë. Ishte një keqje e madhe, po u bë sebeb për dalë në dritë, jo vetëm ju, po mira familje që do ta kenë shtëpinë kështu. Rama tha se mbi 500 shtëpi të reja janë në ndërtim në Bashkinë e Shijakut.